të na shpesh edhe përdoret se lla, po në veç për shes, nuk e pi për vetë. Po ti ndihmon në shërben, domthonë te puna alkoolit është e përmendur tekstualisht, domthonë t'ia ofrosh ose t'ia shërbesh, t'ia shërben. Kurse tek puna e bishidet është domthonë një rregulli i bashkëpunimit në mëkat dhe armiqësi, siç ka domthonë bashkëpunoni në bamirësi dhe bashkëpunimi, mos bashkëpunoni në mëkat dhe armiqësi. Ndër kjo është mëkat dhe ti e shërben dhe e leton atij arën e kjo mëkati. Po dikush ka mundësi më thon po se bëj unë, domthonë se bëj unë apo dikush tjetër. Fakt është po ti dësh me rrit vetën tonë, mos me marti hiçet atë mëkat. Kush do të çevon e merr atë mëkatin apo nëse nuk është besimtar, mas besimit s'ka mëkat funi fundit, domthonë ai jep llogari për punë të vetë.